doktor, emocione, se ka shumë pacientë që duan që të falenderojnë edhe të shprehin mirënjohjen për ndihmën që ju ke dhënë. Po, sigurisht. Faleminderit zonja Afrodita, doktori emocionohet kur dëgjon fjalë të tilla nga pacientë, aq më tepër kur rezultati është i mirë, që është i suksesshëm. Ja, gëzimi. Edhe mos vdek shkurt doktor Ylli. Faleminderit. Sipas poezisë së zonjës Afrodita, cilën e përshëndesim.